Mirëmbrëma nderuar teleshikues, siç e shihni zhvillimet politike të Prishtinës e kanë zhvendosur rendin e zakonshëm të emisionit Opinion nga studio e përditshme në televizionin Klan në një studio tjetër televizionit Klan në TV, në Klan Kosova, një studio e improvisuar në cilën katër përfaqësues të forcave politike parlamentare të Kosovës do diskutojnë mbi atë që ka ndodhur dje mbas dite. Dje mbas dite opinioni në shoqërisë në Kosovë, por padyshim edhe në Shqipëri është befasuar nga vendimi i gjykatës kushtetuese të Republikës së Kosovës, e cila në një farë mënyrë ka quajtur të pavlefshëm votimin dhe zgjedhjen e Bexhet Pacollit, kryetari i AKR-s në momentin e votimit si president i Kosovës. Që nga 22 shkurti, pra kur u shkruar votimi i tij për thuajse 40 ditë, Pacolli ka ushtruar funksionin e presidentit të Republikës Kosovës, tashmë ka një lloj paqartësie, ka një lloj vakumi legislativ, nuk kuptohet ose nëse është apo s'është president të moment, nesër në mesditë gjykata kushtetuese do të nxjerrë vendimin për të parë argumentimin juridik që i ka bërë këtij veprimi dhe për të përcaktuar se çfarë ka ndodhur realisht. Sikur të thash, ka një lloj paqartësie edhe te njerëzit politik në Kosovë, ende nuk dihet se është apo s'është këtë moment Pacolli presidenti i Kosovës, pra po flasim zyrtarisht, po dyshim që ai mbetet. Në rast se akti i zgjedhjes ishi pavlefshëm, kush e zëvendëson ose kush do të marrë funksionet e presidentit të Republikës, çfarë do të ndodh, kush ka qenë interpretimi kryesor që ka dhënë gjykata kushtetuese, ai që lidhet me korumin prej 80 prej 2/3 të pranishëm në parlament, apo ai që lidhet me paraqitjen e dy kandidatëve apo dyja bashkë. Pra ka një seri çështjesh të pasqaruara, por që gjithsesi e kanë futur Kosovën në një moment të vështirë politik, një moment të vështirë politik dhe për një arsye të dytë, sepse është presidenti i dytë që gjykata kushtetuese shkarkon në thonjza, sepse do doja të isha i saktë me termat, në 6 muajsh, duke rrezikuar që ta çojë sërish vendin në zgjedhje të parakoshme të papritura dhe me gjasë të pa dëshiruara nga gjitha palët në një kohë kaq shpejt. Por për këtë do diskutojmë më pak në një panel, sikur të thash, me katër përfaqësues politik që vinë nga Parlamenti i Kosovës, duke nisur me zotin Berat Buzhala, përfaqësues i PDK-s. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur, zotë Buzhala. Forca politike e cila drejton sot mazhorancën, për të vazhduar me zotin Lutfi Aziri, përfaqësues i Lidhjes Demokratike të Kosovës. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur, zotë Aziri. Me zotin Burim Ramadani i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur, zotë Ramadani. Si dhe me zotin Libur Naliu, përfaqësues i vetëvendosjes. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur, zotë Aliu. Sikurse është gjithmonë vetëvendosja thyen dhe kodet e veshjes kanë përshtypjen. Apo jo? Gjithatë ju keni jo negociata, unë sot nuk do merrem me negociatat, do merrem kryesisht me problemin e presidentit. Ju e njihni apo nuk e njihni presidentin aktual? Ato vazhdojnë të procesja parulla jo negociata vazhdon të jetë aktuale dhe është pikërisht pra ajo që vazhdon të jetë sot për ne problemi kryesor, shumë ma që Kosovën e fut në krizë. Shumë krizë ka të bëjë me kriza lidhur me negociatat sesa me problemin e Pacollit e presidentit. Në fakt, megjithatë shtypi ndjek trendin e zhvillimit ditor, nuk ka një zhvillim më afat gjatë, merret me atë që lidhet me momentin. Pacolli dhe karakteri i Kosovës, pra që bazohet në kushtetutën e Kosovës, nuk ka ndonjë ndryshim të madh, kështu që çdo më thënë. Është çdo më thënë kjo? Së pari, kushtetuta e Kosovës, e cila rrjedh nga pakoja e sort nga negociatat, nuk korrespondon me realitetin në Kosovë, nuk korrespondon pra me, nuk është, nuk e bën Kosovën karakter të shumicës, pra një vend të shumicës, ku por dhe një karakter i tillë, multietnik i Kosovës, nuk korrespondon me realitetin, paka shumë i përngjon edhe karakterit të Pacollit. Një kushtetutë e cila tregon një vakum legislativ në 3 vite, pa mbushur ende 3 vite, tregon që ka probleme. Pikrisht. Pikrisht dhe mendojmë se Pacolli është ajo që Kosovës e tili dha formën dhe që jep shenjë që tregon se duhet të ndryshohet shumë qka. Jo vetëm Pacolli të hiqet si president, po të ndryshohet edhe kushtetuta të bën ndryshime shumë kryesore. Po mund të hiqet si president? Në gjykimin tim i president votohet dhe mbetet presidenti atij vendi. Ka vetëm gjithë kushtetutat e botës i kanë unifikuar faktin se si hiqet një president. Kur çmendet, kur bën tradhti të lartë ndaj dheut, ose kur jep dorëqe, nuk njoh në një mënyrë tjetër shkarkimin e presidentit. Pikërisht, pikërisht. Ata kushtetuese thatë, në rast se vetë se vota kushtetuese se është e cila ka shkarkuar dy jo një president. Nuk ka ndaj vakum. Po, madje gjë. Mbarut jo. Vazhdoni. Jo, do kthesha tek zoti Aziri, dua të jemi pak më i qartë sepse publiku është i shqiptarëve të Shqipërisë natyrisht nuk e kanë ndjekur me intensitetin që ndiqet nga shqiptarët e Kosovës. Cili ka qenë pretendimi i LDK-s dhe i AK-s në gjykatën kushtetuese, sepse praktikisht gjykata kushtetuese në njoftimin e dieshëm ka marrë parasysh ankimimin tuaj. Cili ka qenë thelbi i ankimimit tuaj? A mund të ma thoni? Po le ta themi që LDK-ja ka bërë këtë ankesë, ne kemi paralajmëruar edhe me kohë.
Edhe para procesit, edhe gjatë procesit zhvillor kemi paralajmëru që do të ketë probleme, sepse pakica politike që përfaqësohet nga PDK në këtë rast e mbështetur nga pakicat etnike që janë përfaqësuar në Kuvendin e Republikës e kanë shtyrë në një proces pa precedent të votimit të parlamentit, sepse gjykata gjithçka është e qartë në vendimin e gjykatës, nuk e di pse do të shërojmë me shtyrë. Ju nuk mund ta parashikoni që para votimit që do shkelej. E absolutisht ne kemi po, si? kemi reagu. Kemi po që po jetë një proces pa kvorum, një proces votimi pa kvorum të mjaftueshëm. Në Parlamentin e Republikës kemi paralajmëru se po bëhet shkelja, por nën presion të PDK-s, kryetari i posa zgjellën i kuvendit në mandatin e dytë, e që i bje legislatura 4 e kuvendit Republikës Kosovës, e ka leju, për kundër që ka ndërhy verbalisht, e ka leju që të procedohet me zgjedhjen e presidentit Republikës, dhe natyrisht bje mbi shpatulla, sepse vendimi i gjykatës kushtetutë është i qartë. O shkelje, apo zgjedhja e presidentit o jo kushtetus, që nën kuptan shkelje procedurave, kushtetus e gana... Një moment në datën 22 shkurt, Zoti Aziri, Beqet Pacolli është paraqitur nga një numër deputetesh, është propozuar si kandidat për president i Republikës së Kosovës. Në bazë të nenit 86 të kushtetutës së Kosovës, presidenti, zgjedhja e presidentit, thotë, secili shtetas mund nominohet, zgjedhja e presidentit bëhet në 2/3 e votave të gjithë deputetëve të kuvendit. Kjo është. Nëse asnjëri kandidat nuk merr shumicën prej 2/3 në dy votimet e para, organizohet votimi i tretë mes dy kandidatëve në rast se ka më shumë se sa dy, që... të cilët kanë marrë numrin më të lartë votave në votimin e dytë dhe kandidati që merr shumicën e votave zgjidhet president. Kjo është ajo që i ka mungu procedurës 2/3 të deputetëve në rundën e parë dhe të dytë votimeve që gjykata kushtetuese tashmë. Nuk keni qenë në sallë. Nuk kemi qenë në sallë. Në sallën e kanë shuh edhe grupi parlamentar i AK-s dhe i vetëvendosjes pasi kanë paraqitur qëndrimin politik të procesit dhe në sall ka mbetën PDK-ja dhe aletat e saj politik që nuk bënin korumin e mjaftueshëm sepse në sall duhet të jenë 81. Po këtu nuk e thot që duhet të jetë dekorum prej 2/3. Me vetë faktin, kjo është sharrua tash, me vetë faktin që thotë nga 2/3 e deputetëve nën kupton që në sallë duhet të jenë 2/3 e deputetëve. Nën kupton, nuk ka nevojë kushtetuta nuk shkon detaje. Pra gjykata kushtetuese ka interpretuar që korumi prej 2/3 për zgjedhjen e presidentit, fal, numri prej 2/3 për zgjedhjen e presidentit duhet të shërbejë si korum për të nisur votimin për presidentin. Absolutisht, dhe atribon, sepse faji tash kanë sa deputet kanë qenë? Sa deputet kanë qenë? 67. Nga 81 që duhen. Nga cilët 57 e kanë nënshkruar flet kandidimin për zotin Pacolli. Dhe kjo pjesa formale që e kënaq kandidaturën e kandidatit. 57 deputet kanë nënshkru kandidaturën nga 30 nënshkrimet që kërkon kushtetuta për një kandidaturë. Prap ka qenë e pamjaftueshme dhe ne duke mos dashur me leju realisht marrë deri te kjo, ne kemi paralajmëru, më vonë edhe kjo ka bo aktin e saj domosdoshëm sepse nuk ka mund ta toleron shkeljen e kushtetutës, është mbështet nga grupi parlamentar i AK-s, jo nga gjithë deputetët, po shumica e madhe e grupit parlamentar të AK-s, dhe natyrisht është bo në shkrimi i kërkesës tonë në gjykatën kushtetuese, e cila dje ka ardhë, është i qartë, kushtetuta e Kosovës nuk ka zbrasira juridike kushtetuese në këtë rast, dhe vetëm mund të themi nga mosnjohja e kësaj, sepse realisht edhe mënyra zgjedhjes, edhe mënyra shkarkimit presidentit është përcaktuar me qartë. Dhe natyrisht, më jeni ta përmend çka ka prodhuar, çfarë efekti ka prodhuar vendimi i gjykatës. Jo, do kthehem më njëherë mbrapa tek vendimi i gjykatës, po përqendrohem edhe njëherë këtu. Pra, për të qenë qartë për teleshikuesit, në bazë të kushtetutës së Kosovës, neni 86 zgjedhja e presidentit bëhet në një moment me 2/3 të votave të deputetëve, të cilët në rast se nuk sigurohen dy raundet e para, në raundin e tretë votohet me 50+1 të pranishmëve në sallë. Por votimi i parë dhe i dytë me 2/3 të deputetëve sipas gjykatës kushtetuese dhe pretendimit të LDK-s duhet njëkohësisht të ketë dhe një korum prej 2/3. Meqense një pjesë e partive politike, LDK-ja, AK-ja, vetëvendosja janë larguar nga salla e parlamentit, nuk ka pasur një korum. Pra nga 80 deputet që duhet ishin kanë qenë 67 në votimin e parë dhe dytë. Zoti Buzhala, ju që ishit në sallë dhe keni votuar Pacollin president, nuk e dinit që nuk mund votojë një president me 67 vota kur kërkoi një korum prej 80 votash? Ta vaj një digresion, nuk s'kam qenë sallë, s'kam fut në kuvend. Po, më fal, po flas për si përfaqësuesi po, PDK-s. Shiko Blendi, është një nen tjetër i kushtetutës që fol për kuorumin e kuvendit Kosovës. Po.
63 më duket është neni i cili thotë që kurumi është kur në sallë janë shumica thjesht. Pra 60 plus ne. Por jo për gjërat e presidentit. Mirë, ka dalë. Ai fol. Ta përfundoj. Ai fol për kurumin e mbajtjes së seancave. Zgjedhja e presidentit është vërtet neni 86 i cili flet. Na është pak paradoksale. Gjykata kushtetuese në shënin njoftim e se kem vendimin. Tash na ta presim se neni 86 i ka 2-3 neni 86 i ka 2-3 pika aty të vetat. 6 pika. 6 pika, po aty më interesante janë dy kandidatë dhe dy tretat. Tash të nuk e di për cilin dy kandidat nuk duhet këtë logjik. Se në qoftë se nuk paraqitet dy kandidat, nuk mund të mbetet pa president. Si mundet mund të bëhet një proces nëse janë dy kandidat. E duke marrë parasysh faktin që kushtetuta jon flet për presidentin e vendit si simbol i unitetit. Tash, nëse simboli i unitetit, nëse 120 kandidat, 120 deputet provojnë ta zgjidhin një kandidat për president vendit, sepse simboli i unitetit, atëherë ai ka qenë ka ilegal dhe antikushtetues, sepse nuk pas ka qenë në një kundërkandidat tjetër. Një minutë, ka një çështje këtu që mbetet. Zoti Aziri tha që kryetari i kuvendit të Kosovës, që qëndrojmë në këtë, kryetari i kuvendit të Kosovës në mandatin e tij dytë si kryetar kuvendi është paralajmëruar që nuk ka korum për zgjedhjen e presidentit. Të thatë, zoti Aziri? Absolutisht, LDK-ja ka paraqitur qëndrimin politik edhe ka pasur rënë vet pozitiv. Kryetari i kuvendit verbalisht ka hyrë në votim kur para se të hyet në rand punës. Para se të hyet në rand punës e ka pranuar përgjegjësinë indirekte duke thonë se kjo gjendje nuk i bën nder kuvendit, jo nuk i bën nder aty në qelë mranda. Po po, është. Ajo, jo vetëm. Kryetari i kuvendit ka folur për një gjë tjetër. Dhe natyrisht kryetari i kuvendit zoti Aziri, mas ti shtramojmë faktet. Na po flasim. Jo. Kur ka folur që si bën nder kryetari i kuvendit, blem tash përfundoj. Ta përfundoj vetëm për çështje. Pas pauzës që e ka kërkuar PDK-ja. Jo. Nuk ka folur për kvorum. Jo, kjo ka qenë përpara, para votimit. Partitë kanë dalë, partitë opozitore kanë dalë jashtë. Kanë thonë kur kanë dalë PDK-ja dhe deputetët jashtë, ata kanë kërkuar pauzë. Kur kanë dalë partitë opozitore jashtë, që janë shumica e shqiptarëve, edhe kjo Borim, cilla shumica e shqiptarëve ku vetë ju e keni pranuar si kushtetut? Çka është ky sen? Po çfarë thënë vet? Ju e keni pranuar kushtetutën që mundet me përmund. Nuk thash asgjë për kushtetutën, por kjo ju tregon shumica shqiptare. Se ju duhet me ndrru mentalitetin se nuk mundeni. Ju ka të mirë me vendos. Kemi bisedu me presidentin se as shteti nuk është i juaj, as i juni, po është i juni. Kush po është i juni? Jo, është diçka tjetër, se blendi në fillim me tha ka qenë befasues, absolutisht ka qenë befasues. Jo, ka qenë befasues vendimi të publikut, se publiku nuk njeh Po flas për subjektet politike, nuk ka qenë befazus. Nuk mundesh me i kërku 80 vota kur janë 67 deputet. Sikurse unë po se nuk mund të do të kosh të dosë po. Por nuk mund, unë po foli për një nen ku fol për kuorumin. Ajo që duhet ta kemi tepër. Gjykata kushtetuese është një tregues tani kush e ka shkel kushtetutën. Është një element tepër. Zoti Ramadani, keni paralajmëruar paraprakisht që do ta bojkotoni seancën? Absolutisht po. Dhe LDK-ja? Po. Dhe vetë vendosja? Atëherë e kishin paralajmëruar ju kuvendin e Kosovës që presidenti nuk mund të jetë dhe imigrant. Jo, LDK e ka paralajmëruar kuvendin e Kosovës gjatë seancës. Jo më herët, nuk jo më herët. Madje ka qenë qendrimi i qartë. Ja edhe vetë vendosja po ashtu në gjatë seancës. Gjatë seancës. Deri ditën e seancës kanë thënë se do ta marrë mendimin. Më shumë përpara. Aja që është e vërteta e këtij procesi është që praktikisht në rolin tonë politik pas zgjedhjeve të 12 dhjetorit, zhvillimeve me këtë proces zgjedhor. Jo legitimiteti që është prodhuar këtë proces zgjedhor. Edhe në marrëveshjen nga që është realizuar për partnerët e ri të koalicionit, ne kemi bërë media shumë herë publikut, votuesve, qytetarëve të Kosovës, edhe në fund edhe institucioneve të vendit. Pra keni bërë publike këtë gjë. LDK-ja e ka qëndrimin, do të jetë parti opozitare. LDK-ja e ka qëndrimin e vet rreth procesit zgjedhor, rreth ndërtimit të institucioneve. Natyrisht ne në momentin që është bërë akti nënshkrimit mes PDK-s dhe AKR-s dhe ndarjes prapë të institucioneve dhe udhëheqjes e këtyre institucioneve, praktikisht u pa që vendi po shkon në një krizë detyrimisht, sepse është proklamuar Berat vazhdimisht prej 12 dhjetorit, përkundër që është janë rritur përsëri zgjedhjet në disa komuna që numrat nuk janë problem për PDK. Numrat nuk janë asnjë problem. Ne kemi thonë vazhdimisht që numrat janë problem. Absolutisht. Numrat janë problem zgjedhjen e presidentit, mund të që numrat nuk janë problem zgjedhjen e qeverisë. Po numrat janë problem. Numrat që përkthehet në votën e deputetëve kanë qenë problem prej 12 dhjetorit. Ti qendrojmë një logjike formale, yshtë juridike. Një logjike formale juridike. Pretendohet që votimi i presidentit duhet bërë me 2/3 e votave dhe në raundin e tretë me 50 plus 1. Atëherë, a ka logjik juridike që në raundin e tretë zgjidhesh me 50 plus 1, por korumin ta kesh me 2/3, sepse në këtë rast përmes blokimit votimi i tretë nuk ka më vlerë. Po, është absolutisht, është hyrë në një proces me 2/3,
se mundet me hidhe me më shumë kandidat. Po nëse ju refuzoni vazhdimisht për edhe me më shumë kandidat, po procedura largon kandidatin e dytë nga gora. Po nëse s'ka më shumë kandidat. Po në rast se nëse ka, nëse nuk ka hyn kandidati, po hyn ndjerë. Jo, nuk ka rëndsi. Mund të jenë 10 kandidat. Po në rast se forcat politike në rast të dytë. Po kthehem në një rast hipotetik. Nuk përjashtohet. Kjo është detyrë kushtetuese. Po kthehem në një rast hipotetik. Domethënë jo hipotetik, po pak më konkret. Bexhet Pacolli me gjas është, me gjas nuk është presidenti i Kosovës në këtë situatë që kemi. Nuk është. Është apo jo? Absolutisht. Nga dita e djeshme, nga dita e djeshme. Nuk është. Nuk është. Kush është presidenti i Kosovës sot? Nuk ka. Absolutisht. Kosova nuk ka sot president. Detyrë kushtetuese, detyrë kushtetuese. Tjetër, nëse detyra kushtetuese e një automatikisht në këtë nuk lejon zbrazësir juridike. Kosova nuk ka zbrazësir kushtetuese. Detyra kushtetuese automatikisht i njihet kryetarit të Kuvendit të Republikës, ushtrimi i detyrës. Jo, ushtrimi mund ta ushtrojë zoti Krasniqin këto kushte kur ka qenë një herë presidenti i vendit? Ende fizikisht ajo që është pritje, fizikisht pritet ardha e vendimit, po, në kuvend, po, dhe natyrisht tek palët, në LDK, tek kryetari i kuvendit dhe kryetari i apo presidenca tash, edhe nga ai moment krijohet gjendje e re institucionale në Kosovë dhe natyrisht pritet reagimi. Pra ju po thoni që Bexhet Pacolli këtë moment, zoti Pacolli nuk është president i Kosovës. Absolutisht. Nuk, jo, deri në vendim tash na e tham, derisa deri në vendim nesër po, po konsiderohet që vendimi është bërë publik ideja. Tira, jo përmendet, po, Blendi, a mundet zoti Krasniqi, i cili ka qenë një herë ushtrues detyrues, atëherë mbetëm një herë brenda këtij. Mandati i ri është legjislatura e re, është mandati i ri. Në këtë moment zoti Pacolli ndodhet në zyrën e presidentit të Republikës, por ju pretendoni që nuk e ushtron dot detyrën e presidentit të Republikës. As nuk mund të shpenzoj privilegjet që i ofron presidenca dhe ligjet me presidentin. Edhe në fakt prej asaj që ka dalë pe gjykatës kushtetuese, do duhet që të gjitha vendimet që zoti Pacolli i ka marrë të shfuqizohen, sepse ai nuk ka vendime drejt 40 ditë të tij. Absolutisht. Domethënë vizita e tij në shfuqizohet Shqipëri dhe në Maqedoni konsiderohen vizita, konsiderohen vizita të pavlefshme. Absolutisht po, sepse ka qenë një president i cili nuk ka qenë kushtetues dhe si procedurë e zgjedhjes së tij, për këtë nuk duhet fajsuar as Shqipërinë, as Maqedoninë, as gjitha, as zotin Pacolli faktikisht. Por duhet fajsuar mentalitetin e asaj që quhet kontrabandim i zgjedhjes së presidentit që ka tentuar të bëhet, por ajo që shihet tash qartë se gjykata kushtetuese ka luajtur rolin e vet që e ka kushtetues Kosovë, mbrojtja e kushtetuesit. Ju thoni ka qenë një kontrabandim i dekretit për zgjedhjen e presidentit, zhvlefson dhe gjithë aktivitetin e tij 40 ditor si presidenti i Republikës së Kosovës. Për shkak se gjykata kushtetuese zyrtarisht Pacolli nuk do të figurojë ndonjëherë si president i Republikës së Kosovës. Sepse gjykata kushtetuese ka thënë se procedurat për zgjedhjen e tij janë Blendi antikushtetuese, që do të thotë nuk thot zgjedhje aty pas ose pas zgjedhje. Me bomba të kushtueshme edhe për publikun shqiptar. Pa. Kosova nuk është e pa provojë zgjedhjen e presidentit. Jo, I ka, është presidenti i tretë që zgjidhet në Kosovë. Është përftuar një kaos në cilin jam i sigurt të katërve po t'ju pyes marr katër përgjigje të ndryshme. Jo, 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 mund të shojmë një kronik sepse propozon regjia e Klan Kosovës shojmë një kronik për të na sjellë më në vëmendje. Nuk e di nëse mund pa vendosin kronikën dhe kthehemi një herë në debat. Konstatohet se zotëri Bexhet Pacolli është zgjedhur president i Republikës së Kosovës. Urime. U zëdhë president. Ku rrezikoi të shkojë në veri, e bëri në cilësinë e kryetarit të shtetit. Edhe komandanti i KFOR-it e bëri sapsit e tillë kur e shoqëroi atë për në dy pikat kufitare në veri me Serbinë. Për më tepër, FSK-ja e respektoi atë si komandant suprem në epopejnë UÇK-s. Kushtar, nderime, adheu! E me plot shëhret, u presë si president edhe në Tiranë në Shkup. Por krejt kjo po del të jetë si punë hajgare. Bexhet Pacolli nuk ishte president në asnjërën nga këto raste. Kështu po thot gjykata kushtetuese që shpallë zgjedhjen e tij antikushtetuese. Kjo siç merr vesh Klan Kosova, nën kupton se procesi i zgjedhjes së presidentit kthehet në pikën 0, pra në një tentim të ri. Një gjë e tillë e pamundson kryerjen e kësaj detyre nga një ushtrues detyre, siç ndodhe në rastin se Dio, pasi që te Pacolli nuk pati shkelje të kushtetutës e as shkarkim të kryetarit. Klan Kosova merr vesh se procesi i ri i zgjedhjes së presidentit do të kryhet të premten ose të hënën. Kjo për shkak se vendi duhet që patjetër të ketë kryetar për ta nënshkruar ligjin për buxhet, i cili pritet të miratohet të ajtën.
Mos të nshkrimi i ti nga kryetare brenda 8 ditëve, posa të votohet, e dërgon vendin automatikisht në zgjedhjet e jashtëzakonshme. Pashtu mësohet se, duke pas parasysh faktin se kandidatura e Pacollit është produkt i mazhorancës, atë rikthimin e pikën zero i procesit të zgjedhjes së presidentit e obligon kuvendin që ta lejojë kryetaren e AKR-s të kandidohet sërish, ka shijë një kundërkandidati. Burimet e afërta me procesin thonë se Pacolli nuk do t'i jap dorëheqje, ndonse pa ti plot politikanë e jurist që i kërkuan ta bëjnë një gjë të tillë, pasi ai nuk ka nevojë për këtë veprim, sepse sipas vendimit të gjykatës, ai llogaritet sikur të mos jetë bërë fare president, pasi të gjitha proceset e zgjedhjes së tij u quajtën antikushtetuese. Në këtë cilësi, pas javës të qëndrimit të tij në post, nuk llogariten fare si periudhë e lehtë me presidencës së tij. E në gjithë këtë, ka një çështje morale, thon burimet e Klan Kosovës. Nëse vendi nuk bëhet me president të ri, atëherë me automatizëm shkohet në zgjedhje të reja të jashtëzakonshme dhe me automatizëm hiqet edhe imuniteti deputetëve, duke përfshirë këtu edhe atë për fatmirëlimin, procedurë kjo që mandej atë e bën pa kurfar pengesë ligjore, subjekt e hetimeve të Uleksit për krime lufte. E pra, si që shini edhe kronika tregon një kaos, po më thoshit zoti Ramadani që paradat e zotit Pacolli, nderimet e zotit Pacolli nuk vlejnë. Dhe nesër, po e bëj hipotetike, kur të botohet libri i presidentëve të Kosovës, duke nisur nga presidenti Rugova Envim, zoti Pacolli nuk do të figuroj? Absolutisht jo, do të figuroj zoti Rugova, do të figuroj zoti Sediu, por jo zoti Pacolli, po zoti Pacolli, që mund të jetë ndoshta edhe prapë zoti Pacolli, do të pyes, po ky 40 ditë se zgjidhet prapë diçka tjetër. Po, ky 40 ditë Kosova nuk ka president. Absolutisht. Po është serioze kjo? Është serioze në kuptimin e është rreshtu gjysma ushtrisë Maqedonisë dhe gjysma ushtrisë Shqipërisë për nderuar presidentin e Kosovës. Ushtrisë Maqedonisë as Shqipërisë as Kosovës, është faji atyre që kanë tentuar me kontrabandu si president, sepse ose kanë qenë Berat, ose keni qenë si parti, vesh në element, ose nuk e keni ditë, ose nuk e keni ditë, çka thot kushtetuta, ose keni tentu, tash e kam atë pjesë, po dua njerëz pse keni votuar. Po, ose nuk e keni ditë çka thot kushtetuta, ose keni tentu që tash ekziston një person për gjithë kuvend. Por nuk është asnjëna asnjëna për mu hudh poshtë. Ju mundi me thonë që nuk e kemi ditë. Jo, jo. Edhe do nimi këtë fjalë, edhe zoti ju tha, edhe gjithë atë zoti Azi i tha që e keni paralajmëruar këtë gjë. Dhe gjatë tantës. Blendi, ajo që do të mos më ironizu është ushtrimi i detyrës për 32 ditë. Po jo, kjo nuk është serioze. Te nisësh presidentin vizita zyrtare. Thash të rreshtohen dy ushtri të Ballkanit. Do të dashja me fol, presidentin e Kosovës dhe Dimi nuk është president. Do dashja me folën konsekuencat e vendimit të gjykatës kushtetuese. Prodhojnë efektin që përgjithësia bie në kuvendin e Republikës, respektivisht në udhëhecin e kuvendit, për shkelje kushtetuese, dhe në partin, apo në kryetarin e partis, i cili ka detyru procedurat tila në procesin e zgjedhjes, ka detyru. Po thoni zotit Saq. Qysh ka detyru? Qysh ka detyru? Qka ka bërë? Absolutisht. Nuk guxon me leju, nuk guxon me leju, nas një rast, nuk guxon mu leju me një procedurë. Qërë, zëtë Jaziri, ju keni eksperiencë për mënejtë partia, ju i me shkelje kushtetuse. E keni krytarë në derit, një njëri që edhe ju, sepse e keni shkelje në rrave. Jo, asë një herë. Drave. Asë një herë. Asë një herë se kanë shkelje. Se ideu ka qenë për gjatë dhe për avicin. Edhe ministri decentralizimit që dytë kanë qenë të LDK-s. Dytë kanë qenë edhe ministri i decentralizimit, edhe kryetari. Kryeministri nuk është subjekt i interpretimit kushtetues. Shkelja është bërë bashkë, edhe për ju edhe për ju. Zotë Aliu, ja, një minutë, zotë Kuzhare. Gjendë deri këtu. Kemi apo s'kemi president? Se duket nga njerëzit për të qeshur, po është për të sqaruar. Po, kemi apo s'kemi president? Për lëvizjeve të vendosje, shumë pak serioze është çështja e presidentit, sa janë problematikat që sollën Kosovën deri këtu. Sipas nëse hi vetëm procesin e fundit tash të çështja e presidentit, situatën deri këtu e solli këmbgulja edhe e Thashit edhe e Pacollit që domosdoshmërisht të dy me çdo kusht të jenë njëri kryeministër dhe tjetri president. Pra, këmbgulja atyre që me çdo kusht të jetë e solli situatën deri këtu. Mos harrojmë që kur ndodhi president dhe një kryeminist. Kur ndodhi zgjedhja, kur u bë votimi, para se të bëj votimi, Pacollin si president e përkrahën edhe ndërkombëtarët. Ishte pastaj presioni i madh i Thaçit edhe brenda partisë që kishte probleme pa kënaqësi kudo. Presioni i madh i Thaçit që domosdoshmërisht do votohej ai, bëri që madje edhe te kryetari i Kuvendit të Kosovës të ketë një të themi ndoshta një gjendje inferioriteti ndaj presionit ndërkombëtar apo gjitha bëri që ai të jetë shumë i butë atë ditë, të lëshoj pellet të ndodhe gjithë kjo. Po sidoqoftë, rënjët e krejtë kësaj janë shumë më herët.
Bostis në danit e konstitutat e gjitha nuk, po i shprejnë prej të tërë. E shqiptarve të Shqipërisë do alakademi. I tërë kjo është shumë se si gjendje t'ilë, i konvenon një procesi që realisht Kosova sot po ka një krizë institucionale, po kriza reale e Kosovës është kriza e cilja Kosovën po qënë në negociata vazhdimisht me Serbinë, është privatizimi, jënë probleme tjera të cilat jënë shumë seriozë sa kjo. Dhe tërheqja vëmendjes këtu, këto hapa që pëndodhin, pra prej 17 tetorit, kur u shfuqizu së pari prej tetorit, nuk di sa ka që në data 17, nukës e 17, kur u shfuqizu Fatmir Sediu nga gjykata kushtetuese, dhe pasaj zgjedhjet e reja, jënë do banë zgjedhjet në dhjetor, dhe të shtyrjet e zgjedhjeve gjitha me radhë, të gjitha këto kanë tërhequr vëmendjen krejtësisht nga të tjera. Zotë Aliu, përqendrohemi edhe një herë tek çështja për cilën ju pyeta. Në momentin në 22 shkurt, lëvizja vetëvendosje dhe grupi i saj parlamentar ka qenë bindur që pa një korum prej 2/3 nuk mund zgjidhej presidenti? Për ne ka qenë spori, jo. Kemi pas parasysh që duhet korumi, thonë, po spori për ne ka qenë tejet parimisht kemi qenë kundër pasollit dhe qendrimi ynë kundrejt pasollës e kandidat ka bërë që ne të mos marrim pjesë fare në votim. Pra, e keni ditur që kërkoj korum prej 80 deputetëve? Nuk kemi pas idenë që mund të mos ketë korum, ose nuk kemi pas në një bashkëpunim, të themi, apo në një marrëveshje me të tjerë, ne kemi pas qëndrimin tonë parimor në lidhje me kandidimin e pasollit. Si pas ati qëndrimi, kemi shuasohë... Por kontestimi sot më të vjen si pasoj e një problemi principial, po si pasoj një procedure juridike dhe... Prapësërish po e këthej... Flasim për procedurë, jo me emre. Për e këthejmë, kjo është qështje parimore, po si të qoftë, kjo do duhej të kje i parasysh, unë e thashtë... Se nëse presidenti do të quaj jo Bexhet Pacolli, po Albin Kurti, dhe do zgjidhej me 67 vota, do ishte sërish e njëta gjë. Albin Kurti do të mund të kandidohej për president vetëm nëse do të kishte farloj koalicioni me parimet të cilat me paçim të putin parimet nuk bëhet fjalë për emrin, po bëhet fjalë për princip, për principin, pra për procesin. Thjesht prapo të mëllë, edhe Albin Kurti po të ishte kandidat në parimet programore që sot i ka, ta themi, koalicioni pasolli thashi, nuk do të kandidoj, nuk do të votoj nga lëvizja vendosje. Pra, bëhet fjalë për qëndrime politike, bëhet fjalë për parime, pra, karakterin e koalicionit tëne që ne plëtsisht e kemi kundërshtu, sëpse kemi qëndrime parimore diametralisht kundërta, dhe përsa i përket pakicës, qeverisë pakicës, që thoni, këtu vërtet është qështje që kushtetuta i përcakton këtu, dhe ne e kundërshtojmë plëtsisht kushtetutën, kanë qenë negociatat, kanë qenë pakajatësorët, që e ka sjellë këtë kushtetut, që ka sjellë... Do të kthehem problemin me pacollin nuk e kemi, vetëm pacollin... Po të kishim pasur një përmërsus të akërës... Në Kosovën e mirë, a udonë? Akërës, me shumë knajqësi do ju kësha apur bisedën për pacollin dhe që përfaqëson, po në munges një përfaqësusit të politikë, nuk është që lidhet me personin. Për levizim e ndosë nuk është temë diskutimi shumë, karakteri i pacollit, vetëm i pacollit, posa dhe procedurës edhe karakteri i komplet shtetit i kësaj mazhorancë. Por kam një pyetje që lidhet me ju, zoti Aliu, me zotin Ramadani dhe me zotin Aziri. U tha që ju ishit sigur që kërkohet një korum prej 2/3, pra në bazë kushtetutës Republikës Kosovës, presidenti zgjidhet në votimin e parë dhe dytë me 2/3 dhe në votimin e tretë me 50+1. Pra, tre votime të një pas njëshme të pandërprera, jo si në Shqipëri që kërkohet një distancë jo më madhe se 7 ditore, që do të mund bëhet dhe resht, po mund bëhet dhe me 7 dit. Pra, ka një ndryshim. Por që është jashtë, përderi se në votimin e tretë bëhet me 50+1, kurse në votimin e parë dhe dytë si pas jush duhen 2/3 dhe votave ose 80 deputet. A jemi këtu në një ngërç, sepse çdo forcë politike që arrin ta blokoj presidentin, pra praktikisht mund të vijej më mirë të zgjidhen tre votime me 2/3 kur është korumi, se korumi dikton dhe në këtë rast. Unë voja bëj pyetjen konkrete, i tha zotit Aziri më parë. Mendojmë që ditën e premte apo të hënën, si pas kronikës Klan Kosovës, do të propozohet zgjedhje e presidentit të ri. Presidentit Pacolli, që s'pas ka qenë president, ne e dinim president po na doli që s'ka qenë, apo një presidentit tjetër nuk ka rëndësi emri, se po flasim për procedurën. Do t'jeni apo nuk do t'jeni në sal LDK-ja, AK-ja dhe vetë vendosë? Aja që do të bënë nëse hynë në një avantur t'il politike, gjendja shko në status quo ante.
Po ju them, edhe, po marrë që është ripërsëritet, ripërsëritet, nuk mund të parajgoj ripërsëritet pa një çartësit plot politike mbrana subjekteve që përfaqësojnë vullnetin e qytetarëve me këtë legitimitet që e kemi tash, nuk mund të hyjë në asnjë procedurë tjetër për zgjedhjen e presidentit, sepse Kosova se? De facto o pa president, Kosova nuk u zonë me leju edhe me hy prap në një shpejtësi politike për me rizgjedhje. Atëherë duhet pa tjetër të zbatohet kushtetuta. Hapi parë është, vendimi i gjykatës duhet të jetë i zbatushëm. Mirë, atëherë... Vendimi tjetër duhet të jetë pozicionim politik i çdo grupi politik, në veçanti, specifikisht çdo grup politik parlamentar duhet të ketë qëndrimin e vet. Hym në thelbin e debatit. Zoti Aziri, nëse ju, AK-ja dhe vetë vendosja sërish vendosin të mos marrin pjesë në seancë, majoranca që ka fituar zgjedhjet, PDK-ja plus partitë e tjera që kanë mbështetur, e ka të pamundur të zgjedhë një president të Kosovë. Por on përgjithësi, përgjithësinë e tyre. Ata themi duhet të është kështu apo jo? Ja, do të në përgjithësi të plotë të Partisë Demokratike të Kosovës që mos me leju me ndodhe që kuvendi me met pak forum në asnjë rast e as më pak, as më shumë në rastin e presidentit. Përqendrojmë tek emri konkret. Në rast se zoti Bexhet Pacolli, i cili sot mendohet se është president, po më sa duket është prapë përfaqësues i AKR-s. Paraqitet sipas vendimit gjykatës kushtetuese, presim ta shohim nesër. Paraqitet sallën e parlamentit i propozuar nga një grup deputetësh të PDK-s, AKR-s dhe partive të pakicave, po i quaj kështu, si kandidat për president, do të merrni apo nuk do të merrni pjesë në sallë? Tash kjo është një situatë paradoksale. Unë po them ndjerë se përkaj të LDK-s, ne jemi kënd bindun, kemi bo veprimin e parë, gjykata kushtetuese ka konfirmuar se ne kemi pas drejtë. Po dhe do t'i qëndroni vendimit politik të 22 shkurtit për dalë nga sala? Për situatën e njëjtë, absolutisht, do erë do cilëmi njëjtë. Për situatën e njëjtë, do cilëmi njëjtë, na nuk kemi nevoj me ndryshu. Zoti Ramadani? Po, mendoj që duhet me këtë me shumë dhe për një element. Absolutisht po, me të njëjtën element, po duhet me po adhe për një prizmi tjetër. Presidenti Kosovës, si pas kushtetutës, përfaqëson ose është simbol i unitetit qytetarëve të Kosovës. Prandaj, nuk guxon që as tash Hashim Thaçi, por as nesër një lider tjetër, një partije tjetër politike, të vendosë në këtë formë të hyjë në aventurë, kur e din vetë, mas pari që nuk i ka as partinë vetë, ofër vetës, por... Në rast se Zoti Pacolli ri prezentohet si kandidat për president, AAK-ja, do qëndrojnë sallë për të dalë jashtë sallës? Qëndrimi i AAK-s është i qartë, presidenti i arshëm duhet të jetë konsensual, për ndryshe nuk ka president. Atëherë kam këtu, do i vazhdoj me pyetje. Zoti Aliu, në rast se Bexhet Pacolli ri paraqitet të premten të hënën, të premten tjetër, të hënën tjetër në një datë caktuar si kandidat i kësaj i këtij koalicioni politik për presidentin e Kosovës, vetëvendosja do qëndrojnë sallë apo do dalë jashtë? Thjesht vetëvendosja ka qëndrim parimor, për këtë nuk qëndron sallë, vepron njëjtë, nëse situata prapë e njëjtë, por edhe në rast se çfarë do kandidati tjetër, i cili e ka për bazë, do të... Jo, mbetëm të Pacolli njërë, se e kemi konkretisht. Zoti Buzhala, Zoti Aziri, Zoti Ramadani, Zoti Aliu, por i konfirmojnë në farë mënyrë, pa se nuk është qëndrim akoma zyrtar, sepse pritet konfirmohet nga partitë e tyre, por po lënd kuptohet që nëse përsëritet një skenë ngjashme me 22 shkurtin, pra Zoti Pacolli propozohet nga kjo majorancë si kandidat për president, nuk do hyn sallë, që do të thotë, nuk ndërtoni dot korum, që do thotë në mungesë korumi nuk zgjidhni dot presidentin sepse nuk kryhet raundi i parë dhe i dytë dhe nuk mund të shkoni direkt në raundin e tretë. Pra, vendi ngelet në një pikë pyetje të madhe. Lëm të kthena në 2004-ën, kur AK dhe LDK banën koalicionin e tyre edhe i ndonë postet në këtë mënyrë. LDK si takoi posti presidentit, pra presidenti ndjer zoti Drugova, dhe AK si takoi posti i kryeministrit, pra në Kosovë ekziston një praktikë e ndarjes së pozitave dy partive që bojnë koalicion. Kështu ndodhe në vitin 2007, kur LDK dhe PDK... Në 2002, ka qenë i gjanë, ka qenë AK, PDK, po. Po foli për koalicionet... Po, tashte, në 2007, posti prezidentit ju dha zotit Sejdeu, posti kryeministit do të zotit Thaçi. Se kuptoj që cili është dalimi... Fillim 2008-ës, më fakt. Fillim 2008-ës, po. Cili është dalimi? PDK ka bo koalicion me AKR-en. Postin e prezidentit ja ka dhënë zotit Pacolli,
postin e kryeministit ka ndonjë zoti Noçi. Në parim jemi dakord, po si do ta kaloni këtë ngërçh? Na do ta kalojmë kështu. Principi politik është i qartë. Është një marrëveshje si gjithë marrëveshjet e tjera. Na konsiderojmë që është obligim. Na konsiderojmë që është obligim i secili deputet me qendrun sallë me votu kundër ose pro. Ne po nuk qendrojnë sallë. Po nuk qendrojnë sallë. PDK është e përgatitur për secilin variant. Shqipëri ka vite gjysmë nuk voton. PDK është e përgatitur në përgjithësi. PDK i den afatet kushtetuese, nëse 3 herë nuk zgjedhet një kandidat, atëherë vendi shkon zgjedhjet jashtëzakonshme edhe 45 ditë. Nëse brenda 60 ditë nuk ka korum, vendi shkon zgjedhjet jashtëzakonshme. Pra, PDK është e qartë, e fton partitë opozitës, mos me bojkotu, me ardhmë votu kundër. Mi thon ose le tregojnë çka po doin. A mos po doin me marr. Ja. Jo, jo. Pse më shupa cullin? Sot Ramadani e tha ti qartë. Po. Më duket apo ju e vëzëzi? Jo, unë vetë president kisha, do thot, president konsensual. Çi do thot? Një formulë ngjashme me Shqipërinë që presidenti zgjidhet jo rasti i fundit, i zoti Topi, zgjidhet në një version tjetër. Zoti Mojsiu. Është versioni tjetër që të bëhen ndryshimet kushtetuese dhe të ketë e pritur të drejtë për drejtë. Unë po i përmend, unë po i përmend. Pa jeni ai ju të predispozuar për të bënë ndryshimet kushtetuese? Nuk ka mandat, nëse... tash duhet të bisedohet për mandatin, legitimitetin e ndryshimeve kushtetuese se ka kërkesa ku do të ndalë publike në këtë rast. Në rast se nuk qëndrojnë sallë tre forca të tjera politike. Se nuk qëndrojnë sallë, do t'i presim deri në afatin ligjor për kthimin e tyre në sallë. Dhe nëse nuk janë sallë, do hynin proces në votimin apo çka po dën LDK, apo dën postin e kryetarit. Asnjëherë s'kan thonë se na kërkojnë post kryetarit. Pra, le të artikulohen çfarë. Jeni jeni të gatshëm. Po thamë që jeni të gatshëm, po spoku është mirë mi tregu pozicionet. Për shembull, o ke fillimisht Zoti Ramadani tha president konsensual. E dëgjova mirë apo jo? Absolutisht, domethënë se sistemi mund të jetë politik apo jashtë ose dy, i ke dy versione, ose konsensual pa ndryshime kushtetuese, ose me ndryshime kushtetuese të zgjedhë. Isa Mustafa ka deklaruar qartë azi që nuk e përkro idenë e OK-s për një koalicion gjon. E ka thonë hapta azi në intervistë media. Tashte, cila është situata? Çka kërkon në OK? Ideja e LDK-s dhe OK-s është parafërsisht e njëjtë. Jo, është e njëjtë. Vetëm se dënë mi apo çdo. Bile bile nuk mund as me dërzuar në gjykat kushtetuese me anket për ato. Ka lidhje. Ka ju vazhdimisht të ndërtoni me njëjta, jo, jo, absolutisht. Ka parime të njëjta sepse kërkon çeveri gjithëpërfshirëse me mandat shkurt me qëllime të qarta. Po. Letë, se përka letë kështë deri sonde, edhe qëndrimi politik ka me të i pandru shumë, brate, kemi bëtë qartë për të apoj edhe një herë, publikisht, letë përja është opozit, po. me ulësit e sajën parlament, po. Përveç në rastën e presidentit, ne, përveç në rastën e presidentit, ne kemi qënë pjesë aktive e punës, përse të presidenti aktive, jo? Se për presidenti jo? Se nuk jetë me emrin e Pacolli, apo me mënyrën si është zgjedhur Pacolli? Mënyra se si ka arrit dhe marrëveshja në mes të PDK-s dhe AOK-s. E ka historinë, e legitimitetit të rezvjeta, mos harrojmë. Na po harrojmë që ka prodhu 12 djetori. Absolutisht, absolutisht. Mos harrojmë një asë njerë që ka prodhu 12 djetori. I keni pranu rezultatet e zvjetjeve? I keni pranu? I keni pranu? I keni pranu, natyrisht. I keni pranu, por ma shdo pranimit jetë edhe ai domi që shkakton pranimi. Edhe ai dom o shkaktu, edhe mos haro, ju pe përmeni berat vazhdimisht skenarët, nuk du me ju skenarë, për le të kënë skenari vetëm edhe që ndrushme me të kushtetuta Republikës, ne do të punojmë që pas kushtetutës, përgjithsia plot në bje ato sepse qeveri, partia që e thirë vetën në mështetin e matë modhe sot, nëse nuk arrin me bost stabilitet institucional, që 6 muaj Kosova në gjendje, edhe thu, i thu poplet na e qojmë vendin zhjetët jasë akonshme. Ju, ju, a ban vesh një sanë. Opozita është e kezë. A ban mitësisht. Opozita. O më në mitësisht të debat. Debat mitësisht nuk ka. Ska lidhje. Qar opozita është ku nuk i respektojnë regullat themelore me morë pjesë me një saonës? Pse e bojkotoni seancën? Na kena morë pjesë gjitha seancën. Ju jeni fajtor, nëse vendi shkon... Ju, ju, s'keni morë pjesë seancën. Qëllën regullë themelore thuhet që nuk banë me bojkotu? E punës ku vendi thuhet që... Qëllën regullë thuhet që s'banë me bojkotu dhe me dollë jashtë deputet? Bojkotimet janë shembulli, ma i keqë rajonit. Rajoni ka vujt për bojkotimeve. Ju, hëtë një bëtoni kundër. Qëllën regullë thuhet që s'banë me bojkotu? Deputeti që mungon më shumë se 6 muaj mund të përjashtohet i merret mandatin. Absolutisht jetë të shkon. Përsa ka rregulla që shëndet deputeti. Pse merret mandatin nëse vjen 6 muaj? Nuk ka kurrë detyrën. Po ai nuk ka kurrë detyrën themelore, po vjen kur zgjidhet presidenti, më votu kundër. Po nuk thot ne vet kush e di unë çes thot. Vetëm edhe një herë. Ai ka një kandidat bon zë edhe një herë të versionet. Zoti, a diçka po kërkon Berat? Në rast se jo, unë po kërkoj. Në rast se LDK-ja po ju kërkon favor, po kërkon favor të opozitës. Absolutisht. Na ardhmë ne në seancë. Jo favor, unë kërkoj, nuk po qum
favor, po. Jo, unë vetë kërkoj konstruktivitet. Keni premtuar, keni premtuar. Zoti Buzhare, mbetemi pak për të se si mund zgjidhet. Zoti Aziri, Zoti Ramadani, Zoti Aliu këmbgulin edhe një herë që në rast se do vi Pacolli nuk do të pranojnë ty në sallë. Ç'do të thotë? Ju do të thrisni seancën në momentin që do tashini që nuk ka korum, nuk mund të hyni në votime, sepse po jut në votime, vendi shkon automatikisht në zgjedhje mbas 15 minutash. Se nuk ka zgjedhje tjetër. Ka shkelje më njëherë se a bëhet kushtetutës. 1 minutë, po. Procedurave. Po nuk mund të filloj seancën. Pra dëshon po më fal sepse nuk e lloj. Pra, mbet. A jeni ju të gatshëm që në momentin që ka deklarata publike nga palët që nuk do hyn parlament të negocioni për të zgjedhur një president konsensual, ndoshta jo nga politika, që mund të jetë figurë jashtë politikës, po me vokacion politik natyrisht se mund të marrësh një artist dhe ta vësh për qenë praktik, e përmenda më herët, prej pas luftës, që partnerët e koalicionit i kanë ndarë pozitat. Që të jetë post politik për në funksion të ndërtimit të koalicionit qeverisë. AKR ka vendosur që zoti Pacolli të jetë kandidati i tyre për president. Ka pas negociata mes dy partive, ata kanë propozuar zotin Pacolli, edhe është në nderin edhe në detyrën e gjitha forca politike, me ardhmë votu ja ose kundër ose për. Pra, në PDK i fton absolutisht, sinqerisht që ta vazhdojnë punën e ty në deputet, janë pjesë konstruktive, po nëse, edhe qeveria të vazhdojnë me punën e vetë. Po nëse, përndryshe, nëse nuk vinë. Nuk ka kuptim, nëse nuk vinë. Nëse mbahen zgjedhjet e jashtëzakonshme, nëse mbahen zgjedhjet e jashtëzakonshme. Nëse nuk vinë, më jo më sqaron, nëse nuk vinë parlament. Po, vendosen nuk vinë, si bëhet? Nëse nuk vinë është në përgjithësinë e tyre, ne ti shpjegojnë elektoratit. Se marrin pjesë majorant, si ose. Se marrin pjesë në seanca të tjera jo te presidenti. Në gjitha seancat marrin pjesë. Sepse është momenti më i mirë për të futur në krizë politike. Apo do të bllokosi të ashtrancën në kalkulim politik. Apo do të bllokosi të ashtrancën. Ne janë të them diçka, që 3 herë po i referohet Berati marrveshës 2000 janar 2002, 2004 dhe 2007. Mos të jemi tepër, por të them që në 2002 dhe 2004 LDK-ja ka pas fituar 50% zgjedhjet, edhe ka pranuar që kryeministri në rastin e parë më i dhon PDK-s, në rastin e dytë AK-s, jo si pasojë e numrave matematikave, si pasojë e stabilitetit. Si pasojë e stabilitetit. Në 2007, në një rezultat çfarë ka qenë, LDK-ja ka hy në qeverisë me PDK-n në një marrëveshje të kontraktuar me PDK-n si parti e dytë dhe natyrisht duke dashur me dhon kontributin. Dalja e saj, ardha deri tek ky proces zgjedhor, nuk do të thonë se LDK-ja nesër duhet të veprojë kaj ndryshe. Është shembull i mirë se si PDK-ja do duhet të mosjell. LDK-ja është opozitë sot, duhet të fajë kërkoni ju. Nuk ka ndru me respektu kushtetutën. Mirë. Që të ketë 2/3 të sallë. Me respektu kushtetutën. Po ju çfarë kërkoni që të jeni sallë? Edhe kërkojmë legitimitet natyrisht, mund të thësh sa më shumë. Çfarë kërkoni që të jeni sallë? Na nuk dojmë ta problem, na nasni situatë deri tash nuk e kemi çuar sallën, as për buxhet. Për zgjedhjen e presidentit, për zgjedhjen e presidentit. Kena probleme serioze, na mund na shkaktu probleme me buxhetin. Nuk kemi zgjedhjen e presidentit. Për zgjedhjen e presidentit, çfarë kërkoni ju? Cila kërkesa logjike është me marr pjesë sallë? Edhe asherën e parë s'kem lip kërkesë, s'kem pas. Mirë, pse bëj? Janë ta çarçoj. Edhe tash nuk ka kërkesë. LDK-ja ka kërku sjellje sipas kushtetutës. Duhet mos sjell. Atëre po ja bëj dyshë. Zoti Aziri, po ju them konkretisht. Na nuk dojmë të duhen 80 deputet, ka 67 në koalicionin bashkëpartisë. Ju thot urdhroni në parlament dhe na thoni çfarë doni. Prandaj ajo që nuk po doni më nënvizojon dy çështje që ka prodhuar efektet vendimit të gjykatës kushtetuese për gjithësinë mbi këtë që ka ndodhur. Na nuk mundi me fol për hapin e tretë pa sqaruar çort kujt i bie përgjithësia që gjykata kushtetuese e ka treguar qartë që Kosova ka një president jo kushtetues. Kujt? Shqipëria ka shkel 17-21 herë gjykatën kushtetuese. Po, është pa atë luftot. Atë janë të luftot për një gjyqtar gjykatës kushtetuese të ne procesi i zgjedhjes gjykatës është boke ndryshe gjykata apelon rolin e vet. Edhe në rastin e Sejdiut, po e lumtë. Në rastin e Sejdiut gjykata e ka sjellë vendim që LDK-ja nuk ka qenë kënaqur, po e ka planuar si till. Por presidenti Sejdiut ka bërë aktin. Ne janë të përpresim akt, çka do të veprojmë nesër. Po e përsëris tani herë, edhe zoti Pacolli nuk e ka fajin e plot procedurave. Ai mund ta ketë fajin kuptimin politik që s'ka lip procedura, s'ka lip qartësit plot protokollet dhe të procedurave të zgjedhjes së presidentit të vendit, mënyrë që mos me leju me emrin e tij dhe për to më bë avantura në këtë proces. Ndërsa zgjedhja, mënyra zgjedhjes, se si është bërë, se është punu për neve ka qenë qartë. Atë ditë, për neve, 22 shkurt, ne kemi ditë qartë që
Gjykata kushtetuese në rastin e parë ka mësjell një vendim till. PLDK-n u shpritën vetëm vendimi. Ne kemi qenë shumë komode, kemi prit vendimin. Atëre, jo do bëj pyetje ndryshe, ja po e nis me zonën e mandatit. Mas pare duhet të diskutohet përgjegjësia. Përgjegjësia e mbajmë të gjithë përgjegjësinë. Po si e gjejmë zgjidhjen? Do të më thoni, si është mënyra, cila është mënyra që Kosova të bëhet me një president? Pra i thoni qytetarëve, na falni se ju dhamë një president që s'paska qenë president, tani do t'ju bëjmë me president. Është detyrim ndaj qytetarëve të Kosovës. Cila është rruga? Më thoni vetëm rrugën, mos më shkrim të përgjigjesh. Vetë shkurtimisht. Me tetë shkurt, Këshilli Drejtues i Aleancës i ka dhënë qëndrimin e vet, edhe ka kërkuar prej skenës politike në Kosovë se të ndërtohet një qeveri e gjanë ose qeveri e madhe, koalicion, i cili do të ketë mandat të caktuar me qëllime të caktuara, për shkak absolutisht për ta çuar vendin prakosh, për shkak të një procesi tepër dëmtuar zgjedhor që ka qenë. Ky është një dokument i një organi drejtues. Dhe ju dëshmizoni zgjedhjen e presidentit për të kondicionuar këtë. Jo, ideja është se këto institucione pas këtyre zgjedhjeve kanë dalë të lëndume. Nëse nuk dohemi me thonë pa legitimitet total, po kanë dalë shumë të lëndume. Qëndrimi juaj politik është qeveri me bazë të gjerë. Absolutisht. Me mandat të përcaktuar. Stabiliteti i Kosovës ka nevojë. Qeveri me bazë të gjerë, me mandat të plot apo me mandat limituar? Me mandat që i kryen dhe qëllimet që i vendosë para vetës, që mund t'jenë 5 ose 10, dhe në momentin kur përmbushën ato që janë edhe ndryshimi i ligjit zgjedhor, gjitha këto, atëherë shkon në vendin zgjedhje. Kjo është zgjedhja sipas jush. Absolutisht. Dhe presidenti në këtë rast do të kishte konsenzusin. Cili do të jetë ai? Do të kishte konsenzusin e deputetëve në Kuvendin e Kosovës. Lëvizja ka plotësisht. Jo, cilat ishte zgjedhja apo? Në lidhje me zgjedhjen e këtij problemi. Na mendojmë që përderisa shikohet se zgjidhet problemi brenda kushteve ekzistuese, brenda rrethanave ekzistuese, brenda kësaj, këtyne... Jo, brenda rrethanave, cilat ishte zgjidhja sipas jush? Zgjidhja është, duhet të dalim nga kjo. Duhet të dalim spari nga, mos ta shikojmë kaq ngushtë këtë problem. Pra, duhet të ikim nga ajo që ta ruajmë gjendjen kështu si është, me këto numra të bëjmë ca marrëveshje dhe ta zgjidhim një president, ta bëjmë qeveri ndryshe. Zgjidhja bëhet vetëm duke do jo të bëjmë të ndryrime që ta ruajmë gjendjen, po të mendojmë se të ndryshoj gjendja shumë afërsisht. Ju si vetëvendosje, si vetëvendosje, si vetëvendosje, konsiderojmë që përderisa subjektet politike të mos dakordohen për me bën ndryshime të mëdha në kushtetutë, atëherë Kosova gjithmonë do të cilë në kësi rrethë të vicios vazhdimisht. Pra jeni prapë për një zgjidhje, jeni për një qeveri me bazë gjithmonë do të kemi, gjithmonë do të kemi kësi krizat vazhdueshme me këtë kushtetutë. Jeni me qeveri me bazë gjerë? Ne jemi për një do të ishim dakord të bashkëpunonim me parimet të cilat e kanë për bazë ndryshimet e thella kushtetuese. Pa i bën ndryshimet kushtetuese, nuk mund të ketë ndryshim të gjendjes në përgjithësi. Do të ketë gjithmonë sillje në rreth, do të sillemi në rreth kështu vazhdimisht dhe do të kemi kësi diskutime të vazhdueshme, jo po e marrim kët, jo po duhet të mirëmi vetë praktikë për praktikë që janë krejtësisht qeverisë me bazë gjerë, ndryshime të thella kushtetuese, po. Kompakt Kosova sot e ka një krizë shumë më të madhe se sa kriza në institucione, kriza tek qytetarët jashtë, kriza politike. Po shumë jam dakord me këtë, por duhet të përqendrohemi te problemi. Duhet shikohet zgjidhja e problemit në institucione, duhet shikohet nga sytë e krizës që është jashtë, jo vetëm brenda për brenda institucioneve. Zoti Azir, cila është zgjidhja sipas jush? Tash mos parë, ja, le ta konstatojmë se PDK e ka bërë domin procesin zgjedhor me 12 dhjetor. Në mënyrën e njëjtë, në formën tjetër, ja ka bërë domin Kosovës me 22 shkurt. Dom i madh politik. Si është zgjidhja? Tash, nëse konstatojmë këtë gjendje, atëherë bie në përgjegjësinë e plot që tipet procesit kohë tjetër. Sa i përket LDK-s, vendimi i Këshillit përgjithshëm të LDK-s, i kryesisë saj dhe i kryetarit, liderit të zgjedhën kuvendin e fundit, zotit Isa Mustafa, është që LDK mbetet opozitë si pasojë rezultateve të 12 dhjetorit. Si zgjidhet ka përcimi situatës? Roli jonë opozitar, deri në këtë moment, ka qenë shumë konstruktiv. Ne edhe me këtë akt në gjykatën kushtetuese, me dërgimin e rastit ton, njërë tash si rasti i zotit Sabri Hamiti dhe deputetëve tjerë, është... U fol që kishte një dil me zotit Pacolli dhe zotit Mustafa? Po shihet që nuk ka. Na në rastin e kërkesës grupit parlamentar të AK-s për padinë e radhës
Ne kemi qenë vetëdijshëm dhe kemi qenë politikisht jashtëzakonisht të qartë që kemi bënë me një veprim politik që kemi çu, me një veprim legal që kemi çu në rast dhe kemi pritë me ndodhë ky vendim. Praktikisht ky ka ndodhë, sepse edhe gjatë këtij procesit është bërë edhe një shkelje tjetër kushtetuese që është problem tjetër. Por ne realisht e kemi dhënë kontributin tonë. Roli jonë opozitar ka qenë shumë konstruktiv, vazhdon të jetë i tillë, na do të punojmë që domat me minimizu se të jemi të bindun në këtë mënyrë. Cila është zgjidhja? Ne do të vazhdojmë prodhu domë, sepse është filluar. Zgjidhja si është? Le të kemi absolutisht, nuk e ka ndryshuar ndaj qendrimin. Ne do të kemi takime të organave nga nesër pasdite tutje, do ta japim qendrimin të sa. Jo. Nuk po flas për mundësinë e ndryshimit të qendrimit, por për po flas për debatin e mbrëmshëm për vlerësimet e reja, sepse ka prodhuar një situatë re. Vendimi i gjykatës ka prodhuar situatë re institucionale në Kosovë. Kemi ndryshime të organeve kushtetuese, nuk kemi më president, veprimet po shohim me kujdes se si po sillen aktorët këtë situatë dhe realisht do të riformulohet apo jo qendrimi jon dhe angazhimi jon do të jetë çështje vendimi dhe marrëveshje politike. A mund të jetë një pikë konsensusi ndryshimet, mund të jeni pikë konsensus në ndryshimet kushtetuese zgjidhë presidenti direkt nga populli? Tash është ky problem, lëni që po flas, do të më bëj me kujdes sepse edhe kjo është legalisht do të më bëj shumë kujdesshëm në kushtetuese kush dhe në cilën pjesë të mandatit deputetët kanë drejt në një legjislature me iniciu ndryshime kushtetuese. Kjo është shumë problematike. S'mundesh me fillu sot, sepse përkundër që ke deputet me 4 legjislatura, në këtë mandati duhet një periudhë kohore që e sakson kushtetuta kur fillon procesi a inicimit të ndryshimeve eventuale. Ka pas një vullnet politik që shprejnë publik edhe nga LDK-ja edhe nga gjitha partitë që duhet me pas ndryshime kushtetuese. Por ato nuk janë imediate. Rishikimi i sistemi zgjedhore. Ndryshimet kushtetuese dhe zgjedhja e presidentit nga populli mund të zgjidhen dhe këtë krizë apo e kanë të pamundur të zgjidhin këtë krizë? Është pamundur ato që përmendi. Është përmendur zoti Azir, nuk mundën tash më iniciu ndryshimet sepse kërkohet një periudhë e caktuar me kohore brenda. Jo si ndryshimet kushtetuese, me gjas duhet i firmos dhe presidenti apo jo? Me gjas ndryshimet kushtetuese duhet i firmos dhe presidenti. Po. Dëgjoj, zoti Pacolli gjatë. Mos lejo më tash shqarsojm, nuk ka vakum institucional në Kosovë edhe në rast se nesër të rihiqet fizikisht nga zyra e presidentit apo sonte zoti Pacolli. Nuk ka asnjë lloj vakumi institucional në Kosovë dhe duhet kujdesshëm me vlerësu gjendjen, me lexu mirë mas pari vendimin e si debatës. Nuk ka vakum. Nuk është presidenti i Kosovës. Automatikisht e merr ushtrimin. Është president. Automatikisht nëse nesër sonte nesër çdo kohë konstatohet gjendja që Kosova nuk ka president, po shihet që nuk ka ushtruesi i detyrës e merr kryetari i kuvendit. Kryetari lejohet juridikisht sepse zoti po. Se këta na po e marrim nas kemi pas president. Pas institucioneve, tash pas vendimit gjykatës kushtetuese, konsiderohet se nas kemi president. Po. Pra do të më provu mu zgjedh presidenti. Nuk mundet të ushtrues detyre të merret pas formimit të institucioneve. Do të më mundet zoti Krasniqi, zoti Krasniqi, zoti Krasniqi mund bëj. Por ata po thamon, veç janë një element. Nuk ka provojë sta shpjegoj. Vetëm ta shpjegoj. Nëse zoti Pacolli një herë të bëj një pyetje zoti Azir, mund që zoti Pacolli deklarojë që nuk e njeh këtë vendim për arsye se nuk ka qenë ai shkaktar i krizës. Atë reagon kuvendi. Dhe kuvendi i Republikës e ka mosat që ndërmerr. Nëse janë tre autoritete që mbulojnë, dy autoritete tjera që mbulojnë zyrën e presidentit, mungesë. Po. Gjithmonë, çdo si dohet. Hipotetikisht nuk e kemi në situatë, por le të themi që zoti Krasniqi është në vizitë në Budapest sot. Po. Dhe në situatë të tilla kur edhe fizikisht presidenti mungon, është obligim kushtetues që autoriteti me çani definuar, ajo është kryetari i gjykatës kushtetuese. Njeriu që ka sjellë këtë vendim. Kryetari i kuvendit e ushtron detyrën e presidentit mungesë, në mungesë të kryetarit të kuvendit automatikisht kryetari i gjykatës kushtetuese ambulant në rast se zoti Pacolli refuzon të largohet nga zyra e presidentit sepse nuk është një veprim që ka prodhuar ai, por ai ka qenë pasojë e një procedure të gabuar të parlamentit. Nuk, pra nuk e ka shkelur ai. Edhe nuk mund të shkon sepse gjykata kushtetuese është organi suprem i cili mirret me interpretimin e kushtetutës dhe nuk ka drejt me, jo, nuk ka fjalë Peter Fede, mune me i rënëzohë, nuk ka. Zyrtarisht Peter Fede është bishë kotë në kushtetutës. Nuk ka fjalë në pra, në momentin që zoti Pacolli lë detyrën e ti,
Ju thoni që ushtruesi detyrës, ju thoni që nuk e pasur fare presidenti, bie që edhe këtë moment kemi kryetari i kuvendit. I bie që mes me para që ku kryetari i kuvendit i cili ka leju shkeljen e kushtetutës, ka shkeljen kushtetutës me morë me mbulua, si situatja zakonisht e komplikume që për ne është... Por, zoti Kresniqi, zyrtarisht duhet jetë president në këtë rast? Ushtruesi detyrës, gjithmonë mos më harroni sepse nuk ka kapacitet. Zoti Krasniqi si ushtrues detyre në rast se zoti Pacolli të rishit. Kjo është kjo gjatë rendi pa njohtën, po më ndonjë po insistojnë çata se po tani... konsiderohet se nuk e kemi zgjedhur presidentin, na mas pari duhet të më provu me zgjedh presidentin. E nëse po na do të kemi bërë tentativën me zgjedh detyrën. Kush ja ka dorëzuar detyrën? Po, ja ka dorëzuar zoti Krasniqi. Po, do të thotë ai ka qenë ushtrues zoti Ramadani. Po, në këtë rast duket pak e pabesueshme. Shkeljen e kushtetutës për të zgjedhur Pacollin president e ka bërë zoti Krasniqi. Po nuk thotë zoti Pacolli largohet nga president dhe ja lë zotit Krasniqi që ka bërë shkeljen. Zoti Krasniqi si ushtrues detyre ka pas mandat kushtetuese. Kushtetuta e Kosovës është jashtëzakonisht e çartë. Nuk ka vakum institucional. Jo, fal. Vendimi i gjykatës, kush e ka shkelur? E ka shkelur zoti Krasniqi. Dëgjoj, vendimi sapo e that, që ka shkelur zoti Krasniqi. Gjykata kushtetuese përgjigjet vetëm në kërkesat e palës. Lidhja demokratike e Kosovës. Jo, kush e ka shkelur kushtetutën? Lidhja demokratike e Kosovës në këtë rast, o palë e cila ka paraqitur rastin. Gjykata përgjigjet vetëm në kërkesat tona. Ne nëse i bëjmë pyetje, nëse kemi bërë pyetje, se kush është shkelsi, ai përgjigjet. Nëse nuk e kemi bërë pyetje, ai nuk përgjigjet. Ne kemi logjik normale këtë rast. Nuk ka. Një pak një gazetar mund të hynë këtë pjesë. Pra shkelsi është ai që ka lejuar votimin. Ka obligim të tregu. Dhe tani problemi në zgjidhjen e problemit. Është situatë paradoksale apo më duket mua? Përgjigjet vetëm kërkesa të paradoksale. Absolutisht është paradoksale. Situata jo që është paradoksale. Situata sepse jo vetëm fal për ta shpjeguar. Zoti Krasniqi ka vendosur një votim me 50 plus 1, ndërkohë që duhej me 2/3 sipas gjykatës kushtetuese, pra ka shkelur kushtetutën. Produkti i kësaj, po pra po themi supozimin. Produkti i kësaj siç tha, është presidenti Pacolli dhe presidenti sepse ka bërë një shkelje zoti Krasniqi, duhet largohet dhe lë president zoti Krasniqi. Do ta largojmë iluzionin. Do të kemi vazhdimi. Ka vendimi, eksplicit që është shkruar nga gjykata, është komunikuar. Nga gjykata kushtetuese nuk ka se te rasti se ideu te kemi pone ak gjykim qe kon shuma per mbajtsor absolutisht e sharon vetem rrugë jemi sërish në një situatë paradoksale fal jemi në një situatë paradoksale jo politike juridike që do të thot nga njëra anë nuk kemi një president të dorëhequr që ta marr detyrën ushtruesit detyrës po kemi një president që nuk ekziston si president që do të thot duhet shkojmë automatikisht në zgjedhjen e presidentit. Absolutisht, na do më përprovu me zgjedhjen e presidentit. Absolutisht, se kush do të thotë se s'duhet. Se nuk ka qenë president asnjë moment. Detyrës vjen shprehje në rast të tjera. Sipas gjykatës kushtetuese ai nuk ka qenë. Ushtruesi detyrës vjen shprehje ato që vendi. Sepse procedura e presidentit ka qenë. Normalisht se do duhet vendi i parë që ballavaçohet ka vënë. Normalisht se duhet në zgjedh presidentin e ri. Askush s'po e konsenson. Shumë kaotike situata spotet publicitare kthehemi pas pak minutash. Jemi rikthyer sërish në transmetim drejt për drejt nga Kosova në këtë debat të fokusuar tek zhvillimet e mbasdites djeshme kur gjykata kushtetuese e Republikës së Kosovës duket se ka zhblefsuar aktin e zgjedhjes presidentit të Kosovës, ende nuk dihet teksti i saktë i asaj që po ndodh, por kemi situatë kaotike, një situatë siç e ndoqët nga pjesa e parë e debatit tregon që presidenti aktual zoti Pacolli pavarësisht aktivitetit intensiv që zhvilloi që prej 22 shkurtit rezulton që nuk ka qenë presidenti i Kosovës, paktën ky është pretendimi i palëve, pritet që nesër të kemi një situatë të dytë sepse nuk do kemi një dorëheqje të presidentit, por do të kemi një bërje nul nëse quhet çut vendimit të zgjedhjes presidentit, pra do të kemi një procedurë nga fillimi. Thënë ndryshe, megjithëse duket pat komike, është si ti thua njerëzve na falni se ju gënjyem, po fillojmë nga fillimi në zgjedhjen e presidentit. Pra, situatë paradoksale që vjen nga vakumi ligjor që ka prodhuar me sa duket kushtetuta megjithëse në 3 vitet e para të saj. Në këtë pjesë dytë do doja diskutoja për një zgjidhje tjetër që me sa duket mbetet zgjidhja e vetme në kushtet e pamundësisë së gjetjes një kompromisi që është ajo e zgjedhjeve të parakoshme. Zoti Buzhalashe përgatitur kjo majorancë shkojnë zgjedhje të parakoshme kur ka drejtuar vendin vetëm për 40 ditë për post mandatit para aprilës. Unë mendoj që pikë spari nuk janë qytetarët e Kosovës përgatitur për zgjedhjet parakoshme. Nuk janë përgatitur. Absolutisht jo, kishte më qenë një maltretim, një torturë e madhe që i bota aty në brenda një viti më marr pjesë 3-4 palë zgjedhje. Po
Mendoj këto, këtë opcion nuk e don kërkush. Kjo do të ishte Zoti Aziri, jeni dakord? Vetëm edhe pak. Ne jemi pas dakordu me një farë forme, po mendoj s'po kon deklarata publike, që para se të shkohet në çfarë do të zgjidhje, mu bën do ndryshime, mu realizu do reforma në ligjin zgjedhor, në kushtetut, mu bë do gjona. Pra, edhe presidenti, qysh me qujt këto, Zotin Pacolli që shkoi ka pas paralajmëruar që do të punoj me gjitha forcat politike që me bën ndryshime në kushtetut, në ligjin zgjedhor edhe këto gjona, kjo ka qenë opsioni më i mirë që na me vazhdu qeverisja pra këto 4 vjet dhe në ndërkohë mu realizu gjitha ndryshimet. Kjo është ajo që ka dëshirën PDK-ja. Pra, buxheti mu aprovu, i cili aprovuat tetën, pagat mu rrit, mu bisedu për viza, po edhe me dialogun me Serbin, edhe... Po në rrasë se nuk e zhjithë në do të presidentin? Në rrasë se nuk e zhjithë në do të presidentin, na e në të gatshëm, na e kena numrat për me zhjithë presidentin. Janë 61 vota, na e kem 61 vota. Duhet 2/3, duhet 80. Po le të ndimojnë qytetarit. Po le të amorin përgjithsin para qytetarve që... Këta marrin pjesë si cilin seancë, e nuk marrin pjesë në zgjedhjen e presidentit. Le të votojnë kundër. Po mendoj, është nonsens me bloku jetën, me bloku institucionet, për në frikë që mundet mjë rrjedhë vota dika tjetër. Zoti, si edhe për akoshme? Se i përket dhe kësë, ne edhe mas asaj që ndodhe me 12 djetorë mënyrës e si u bo fabrikimi i këtyre votave, i këti procesi zgjedhor dhe këti rezultati, kemi thonë qartë që Kosovës i duhet një i rishë kemi kodit zgjedhor, një mundësi e organizimit zonave zgjedhore në Kosovë. Kamu që nuk kemi kohë për ka gjëra, në rrasë se nuk zgjidhet presidenti, shkojmë zgjidhe. Na, për konstatojmë gjendet që kemi kërku edhe pa vendim, tash vendimi vetëm i ka legalizu qëndrimet tona, kërkesat tona. Ne kemë thonë që vjeshta vitit 2011 është datë e mirë për zgjidhje, të reja në Kosovë, deri atëherë me pas konsensus, me hinë një konsensus për... sepse kemi tash... Por duhet zgjidhë presidentin që të shkoni me i marveshje në vjeshtën e 2011? Unë s'po them tash që do të nëbë farë marveshje, po e kemi registrimin e populatës me një prej. Jo, dakor, po duhet zgjidhë presidentin që të... Kemi disa nga procese që do të me kalu. Që të shkrujnë derin vjeshtë. Unë po insistoj, për LDK nuk ka vakum institucional, mirë është me pas presidentin atë, presidentin si pas kërkesës kushtetuse... Pra ju thoni të mbaj, a i që quet ushtru si detyres? Zgjedhjet e vjeshtës... Apo mund të qëndroj ad interim Zoti Pacolli? Ja, absolutisht. Detyra nuk mundem në ndonjë kohë. Jo, jo, mundet, në asnjë situatë, sepse kushtetuta është e qartë, është një periudhë kohore kur mund të ushtrohet detyra. Kosovës i duhet rishikimi i kodit, i duhet regjistrimi i regjistrimi popullatës, i duhet mundësi që i ofrohet. Zgjedhjet në vjeshtën e këtij viti do të jenë të mira. Eliminojnë mundësinë e fabrikimit të votave, të rezultatit, të problemeve tjera dhe japin një stabilitet qëndrueshëm edhe shtetënor edhe institucional Kosovës të armën. Për ndryshe, situata tjera nëse pretendojnë me bo prapë zgjidhje. Jo, po flasë për zgjidhje vetëm, se i pyta për të. Zoti Ramadani? Mu pëmdo këtë që më të ato mbetet alianca e vetëmja që është të edho një opcion konsensual për me kalu këtë situatë cilën njemi. Pra një qeveri me bazë të gjerë, me mandat të përcaktuar. Absolutisht. Pse po e them këtë? Dhe një president konsensual. Ajo futët në kuadrat të asaj. Pse po e them këtë? Zoti Thaçi dhe Zoti Pacolli kanë tentu me bo një koalicion të ngushtë, edhe u po që nuk kanë arrit me funksionu. Edhe mos harroni për Zotin Thaçi është hera dytë që koalicioni e ti i dështën. Nuk është faji vetëm një pjesë ose një pjesë. Ose matematika që bo në mena koalicioni dështojnë. Edhe mundet me fut vendin në gjedit para koshme, ose tja za koshme, pikrish tuke qenë kryesus i ati koalicionit. Mos duhet të adim në këta. Si pasoj e refuzimit tuaj për të marrë pjesë në saldë. Po, është qëndrimi jo në politikë. Politikë, në dyrish, po. Absolutisht. Ju për insistani për zgjedhjet para koshme? Jo, absolutisht jo. Ju për qeni vendin? Jo, absolutisht jo. Po me mos pjesë marrje? Jo, duke kërku konsensus. Duke kërku? Qysh mund është me imponu të marveshjet politike ku t'je partia 4 në vend? Sikur se kini mujtë ju me organizu zgjedhjet shpetë dhe me vjetë. Jo, zgjedhjet jeshtë organizu. Absolutisht edhe na kemi fuqin. Zgjedhjet jeshtë organizu. Përshka që jemi parti parlamentare. Cela ka qenë arsye pse organizu zgjedhjet. Pra zgjedhjet janë organizu kur gjykata kushtetuese ka konstatuar se zoti Fatmir se ideu e ka zgjedhur kushtetutën. Edhe jemi detyruar të shkojmë. Nuk ka qenë zgjedhje e PDK-s në shkollë. Jemi parti parlamentare dhe kemi fuqinë, atë fuqi që e kemi. Prandaj nuk mundeni me mohu atë fuqinë tonë. Zgjedhjet e kaluara në parti parlamentare nëse ne kërkojmë kushtetuese që janë votë presidentit të ideu. Për stabilitetin e vet. Është shumë ajë nëse ju nuk merrni pjesë në kuvendin e Kosovës.
e kem shumë më rënd se sa që ka qenë më herë. Nuk është fare për çesh. Ju po ti po çesh, po kesh. Edhe s'është për çesh. Nuk është fare për çesh. Për shkak se kjo është për të dhënduar në kokë. Ka kaluar një proces ti për të rënë. Nuk po dën me lut rolin konstruktiv të opozitës. Mos harrojmë diçka. Kemi pas rënien e një presidenti që ka shkaktuar zgjedhjet jo rënja presidenti, nuk ka shkaktuar zgjedhjet e jashtëzakonshme. Jo, ka shkaktuar mungesa e vullnetit se partive politike PDK-s në anë parë, por edhe LDK-s për me propozu presidentin e dytë. Burim, ju pati ka ju ti okay, keni kërkuar komplet mandatin e kaluar me mos zgjedh parakoshme, po erdhën zgjedh parakoshme, sa të vimojna. Po jo mi vjedh. Po çfarë vjedh në mas? Po jo keni vjedh. Po jo keni vjedh. Ju keni vjedh këtë komplet dugaxhinën me vota. Komplet dugaxhinë. Absolutisht. Faleminderit. Edhe asnjë deputet ju nuk e keni prerë. Vjedh industriale. Jo, jo. 21.000 vota më shumë kanë dalë ndërnisë se sa që kanë qenë në vërtet. Absolutisht në rundin e dytë kur në përsëritje zgjedhje. Kur në përsëritje zgjedhje. Vazhdimisht në rundin e dytë koma pak. Alianca nuk i ka organizuar zgjedhje. Po jo, i keni organizuar dugatin i keni organizuar. Zgjedhjet e ka organizuar qeveria. Jeni ajo qeveri që ka qenë pra zebra. Prandaj ju organizon zgjedhje. Jeni presupozuar që zgjedhja ju e financoni se ju jeni detyrim oblig. Po pse keni pranuar rezultatet e zgjedhjeve? Jeni për zgjedhje. Mos më futo në herë. Po ju po dëni me fut stash te vendin. Jeni jo, ju e keni. Jeni ju e keni fut se po mendoni se ju e bani shtetin. Jeni për zgjedhje. Ju jeni shteti, po ju nuk jeni shteti sepse nuk mundet ta zgjidhni presidentin pa shkel kushtetutën. Jo, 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 gabim. Jeni për zgjedhjet parakoshme? Jo. Absolutisht jo. Jo. Zgjedhjet para jo të jashtëzakonshme, zgjedhjet parakoshme do të ketë, por ato do të mbohen pasi stabilizohet vendi përmes kësaj ideje që na po e ofrojmë stabilitetit përgjithshëm. Për zgjedhje apo jo? Spori. Ndodhen apo zonës, po që se ndodhen zgjedhje, prap lëvizja vendosje merë pjesë, ajo është tjetër proces. Po, si proces, kjo proces po e lodhë qytetarin sot vazhdimisht. Edhe nuk është vetëm tash, thjesht që po ndodhë kjo. Si proces në përgjithsi, shumë i damshëm ka nevojë për kësiri fresh. Ky proces negativ që po ndodhet me këto zgjedhje vazhdueshme. Edhe këto zgjedhje tash i konvenojnë edhe pushtetit aktual, edhe i konvenojnë situatës përgjithshme negative në Kosovë. Do të thonë, kosh në interesin. Edhe pra, ju jeni kundër zgjedhjeve. Absolutisht, lëvizja vetëvendosje konsideron që prej zgjedhjeve nuk vijnë zgjidhjet. Atëherë, zgjidhjet nuk vijnë nga zgjedhjet. Zgjedhjet janë diçka që ne domosdoshmë do të futemi. Në fakt më mirë është të krijojmë faktorë zgjedhjet, jo nga makinacionet, nga këto zgjedhje, nga këto zgjedhje që po përsëriten vazhdimisht. Kësaj që po ndodhin, do thotë, do i marr parasysh zgjedhjet 12 dhjetor të kështu me radhë, nga këto nuk mund të ketë zgjidhje. Mund të ketë vetëm ndryshime të cilat e parandalojnë një ndryshim pra, vërtet. Lëvizja vetëvendosje, pra, po që se situata, se ne konsiderojmë që situata vetvetiu me këtë krizë po shkon në një theqafje, dhe është domosdoshme që të ketë një komplet një ndryshim po, politik. Sa më shumë shkojmë drejt theqafjes, siç e quhet ju, aq më shumë kemi një talent për ta shmang momentin e fundit. Po ashtu është e vazhdueshme tek shqiptarët kjo. Kjo situatë është përsëritur edhe në 97, 98 në Kosovë, po flas kohën e luftës kur populli shkonte drejt theqafjes vazhdimisht, edhe tash do të ketë patjetër një ndryshim të madh që do t'i sjellë, do ta ndalë këtë proces. Por ju jeni kundër zgjedhjeve. Zoti Ramadani është kundër zgjedhjeve. Zoti Aziri tha tani për tani nuk bën zgjedhje. Lëvizja pra mbetet, ndërkohë PDK-ja duket se thot zgjedhje në çështë zgjedhje. Pra mbetet vetëm një opsion. Konsensus tjetër. I vetmi që mund konsensus për një president tjetër. Po si do ta ndërtoj? Po si do ta ndërtoj PDK-ja? Si do ta ndërtoj PDK-ja qeverinë nëse nuk jep presidentin forcës tjetër politike që pushon? Të pakica. Jo, jo, ideja është që qeveria të jetë e gjitha pashirëse. Po dojnë me një qeveri që të është këtë probleme, po s'kon qeveri se ka përfundu koha koalicionit gjon. Qeverinë e bën partia fituse. Partia fituse ka zgjedhë partnerin e koalicionit bërim. Berat, u po, lëmë të edhe mirë se nëse këshëm dash na me hinë qeveri me juve, këshëm i detash. Po ju dashtë, shumë i tërmunëse. Pikresh e dine qartë që na sjebë për ato. Një pjesë po. Nuk është një interes të ashtë më të zgjithë. Aja që do të më konstatu, më konstatu, më konstatu gjendja në Kosovë, kësë sistem zëdhorë ka me prodhu dajmi formula tila që qeverisëve, por aja që dëshëroj me qartësuve që atë diçka është, Kosova nuk mund të hynë asë një tip zgjedhjeve, pa regjistrimin e popullatës, pa regjistratëri civil, pa ndryshimin e kodit zgjedhor, edhe pa përgatitje teknike më të mira, sepse krijon apo prodhon prapë një 12 dhjetor 3. Absolutisht. Edhe kur gjozë bën,
Se që kjo është... Vitin 2004, PDK ka qëndru në sallë kërë zjetë presidenti Rugova. Nuk e ka prakti sallë. Mirë ka bo. Po, mirë ka bo. Po, ka qenë konstruktive edhe nuk ka leju mungesë korumit. Po, për mirë edhe pse s'ka qenë koalicjes. Zotë Ramadani. Për këtë që po i thotë Zotë Ramadani, ju bëj një pyetje, ju bëj një pyetje e cila mund të duket pak e çuditshme. A mund ta shoflatë për zgjedhjen e presidentit historik edhe një presidenti që vjen nga një parti që ai ka 7 deputet? Absolutisht, djalin e atij presidenti e kemi në koalicion për ndryshe. Çati presidentit historik. Zotë Ramadani, po ju bëj një pyetje që mund duket pak e çuditshme. Këtu po ne në Shqipëri e bëjmë zakonisht rëndom dhe madje përfshihemi një debat shumë ndezur për këtë. Vendimi i gjykatës kushtetuese është një vendim thellësisht dhe strikt juridik apo ka ndonjë makinacion politik dhe kanë lëvizur dhe interesa politike në të? Ato që mundem me thonë, ose ne edhe si parti sot e kemi përshëndet këtë interpretim gjykatës kushtetuese si mbrojtje e kushtetutës Kosovës, edhe për ne është një interpretim juridik i asaj që ka ndodhë në kuvendin e Kosovës. Pra nuk ka asnjë provavi politike në brapa. Shkurt. Absolutisht nuk ka asnjë provavi politike. Cila ishte pyetja? Është një makinacion politik? Jo bre, apo është thjesht interpretim juridik? Jo, është juridik, po pranoj që mundet më kon strikt juridik në edhe pse gjykata kushtetuese edhe ka edhe kompetencën e karakterit politik të interpretimit, sepse kushtetuta nuk është një objekt cilin e shep vetëm prej 2-3 anëve. Kushtetuta edhe gjykata kushtetuese ka drejtën mi morë edhe parasysh edhe rrethonat, edhe frymën e kushtetutës, edhe frymën edhe të precedenteve që kanë ndodhur më herët në vendin tonë. Po në këtë rast, absolutisht po dekë mbështet edhe qëndron mbrapa secilit vendim gjykatës politike. Mundë që gjykata kushtetuese është tërësisht e ndikuar politikisht. Që është ndikuar politikisht, na e kemi po edhe kur ka qenë çështja te presidenti Sediu, këta për 2 vjet e gjysë rresht ka qenë se diu president dhe ka shkel rresht 2 vjet e gjysë kushtetutën. Pra, ka qenë momenti gjithmonë, unë mendoj që vendimi juridik apo është ndikim kështu, është makinacion politik në vetvete. Mund të jetë edhe vendimi i drejtë. Mirë, po përgjithsisht prapavia ekziston politike. Meqense në mënyra se si është zgjedh, që e përmenda fillimisht presioni i thaqit, përkrahja ndërkombëtare, krejt kjo e ka sill suat deri aty në një minë, e cila aktivizohet në një moment caktuar, e cila po aktivizohet pikërisht tash. Pra ka prapavi politike. Kur po vazhdon procesi negativ në Kosovë, tutje tash po thellohen negociatat, është moment kritik pra. Po. Kur ka nevojë që vëmendja të përqendrohet te negociatat, që s'po dihet çka po ndodh dhe çka do të ndodhë atje, në anën tjetër posta po do të mushit, këta tash e aktivizojnë një minë, e shkarkojnë presidentin, e bin situatën, e tërhiqë krejtësisht vëmendjen dika tjetër, dhe rrjedhimisht, unë prapë po du t'i kthejmë më njëherë, të gjitha këto, kur flasim të ndryshimit kushtetuese, kur flasim të ndryshimit kushtetuese, vetëm se si duhet zgjidhet presidenti, pra nuk duhet të mendojmë për ndryshimit kushtetuese kozmetike. Për me ndryshu gjendjen, duhet të bënë ndryshime të thella, serioze, pakën atisare duhet të hiqet, me këtë logjik të pakës, me këtë logjik ku Kosova i ka 20 vende të rezervume për pakicat, dhe vjen puna te ato te qeverit e pakicave që thuhet, pra, pa u bëhtu ndryshime, kësi probleme do të kemi vazhdimisht. Zoti Aziri, pravavi politika apo vendim juridik? Absolutisht, është vendim juridik, i prodhuar nga një kërkes legjitime, si vullnet i rujtjes së institucionit të kushtetutës, të presidentit dhe të kuvendit republikës. Dhe dhe këja ka dash me dëshmu qartë se gjukata kushtetuse mund edhe do të aketë ndikimin edhe ka lujtë rolin e vetë këtë rast i gardian i mbrojtjes, gardian i kushtetutës Kosovës dhe ka dëshmu atë që është leju me pas anomali me ndikime politike, po është përmisu edhe mërdet, dhe është domi është ka këtu, domi nuk mund të riparohet letë, po do të me punu dhe do të më mësu që kjo është kjo kushtetut, mandej nëse kjo kushtetut nëse ndronë, se nuk është liber i shajt, kur do të që ndronë, prap një gjukatë kushtetut se Kosovës do të me mbrojt, sepse ka me pas njerës, ka me pas pretendime që me shkel prap, ose me interpretu në njërën e vetë. Po kjo është aja kushtetut që 17 shkurti, dita kër është palë pavarësia Kosovës, është njëtën ditë e lidhën si kërthiz me kushtetutën e Republikës. Edhe natyresht, kushtetuta përmisohet. Ne e kemi rujt, e kemi rujt. Mos harrojmë, Mleani, nështëta nuk është krasim i mirë dhe drejtë që po thëmë. Dhe këja në 97-ën për mes avokatit ndjerë, Bajram Kelmendi e ka bo padin
kasapit, balkonit dhe njerit që ka kupu atër Kosovën, mas 4 vjetëve i ka ardhen akt vendimi edhe o që njerin bërgë, në bërgë ka vdikë. Ne jemi institucionalist, ne do të veprojmë me logjikën institucionale, çdo shkelje, vogël e madhe, çdo shkelje ligjore, kushtetuese, do dërgohet gjykat kushtetuese. Çdo do nuk do tolerohet. Në organe kushtetuese ka më shku dhe kemi detyru, kemi disciplinu në kuptimin politik, gjithë kënd dhe çdo grupin politik, edhe kemi tregu popullit, sepse ne nuk mundemi me leju më bë domi në emën të asaj që faqëu lodh populli dhe vërtet unë nuk besoj që më thon nesër keni zgjedhje njerëz të e pritin me vullnet. Jo pse janë zgjedhjet e shtrejta, pse janë lodh njerëz me mënyrën e tillë zgjedhjeve. Atëherë neve na duhet mos sjell sipas kësaj kushtetute dhe duke qenë parti opozitare më e madhe në parlament, mendojmë që jemi sjell përgjithshëm. Natyrisht që ne do të vazhdojmë të sjellim përgjithshëm si grup parlamentar dhe si grupim politik, si parti politike në fakt e cila po shihet që për 31 ditë e ka parandalu që e keqa me ndodhë, edhe në të ardhmen e afërme besojmë që do të komunikojmë shumë më shpesh, shpresojmë, jo për mes gjykatës kushtetuese, po në parlament Kosovës. Do, në pjesën e tretë të emisionit, në fakt, do të ndihni reagimet e sotme të shtypit shqiptar, shtypit ndërkombëtar dhe shtypit Shqipërisë, ndërkombëtar dhe aty të Kosovës, lidhur me këtë që ka ndodhur, vendimin e gjykatës kushtetuese, si dhe disa komente të komentatorëve lidhur me këtë veprim, por përpara sa unë të fus po dhe dyta publicitare të kalojmë pjesën e tretë që do të jetë me kronika, duhet ju bëj edhe një pyetje të katërt ftuarve, për të kthelluar gjithë ata që na kanë ndjekur po edhe ne. Zoti Aliu, kush është presidenti i Kosovës sot? Presidenti i Kosovës është Pjetër Fethi. Është mbi të gjithë. Jo sot aktualisht. Edhe mbi gjykatën kushtetuese. Cilën fotografi mbajnë institucionet e Kosovës për lëvizjen, për lëvizjen vetvendosje e keqja komplet. Megjithë pacollën e konsiderojmë, e kemi thonë edhe më herët. Jo, dakor, po kushtet presidentin, si një mbindërtim, po pyes juridikisht, nuk pyes si një mbindërtim pa leje në një godinë të ndërtuar mbrapsht, të dhe mbi të gjitha që ndon prap pacolli. Pra, kush është presidenti sot? Pjetër Fethi. Pjetër Fethi është. Kush është presidenti i Kosovës sot? Politikisht po e them sepse nuk jam ekspert juridik, por mendoj se kemi ushtues detyrat presidentet, zotin Krasniqi. Zoti Krasniqi, kush është presidenti i Kosovës? Politikisht mund të them se për mua realisht edhe LDK-n këtë rast, si përfaqësues i saj, organi kushtetues i cili e merr ushtrimin e detyrës është kryetari i kuvendit. Çfarë do emri që mund të ketë ai kryetari i kuvendit të Republikës e ushtron detyrën në mungesë presidentit të Republikës. Zoti Buzhala? Nesër do të bëhet publik vendimi detaj. Unë mendoj që gjykata kushtetuese ka obligim të sqarojë edhe këtë pozicion. Ata do të sqarojnë se kush do të jetë njeriu që konsiderohet. Ju personalisht kë konsideroni president sot? Pacullin edhe matutje. Derisa nuk shpalosit publikisht edhe zyrtarisht vendimi i gjykatës kushtetuese. Na po folim me një njoftim. Qëse nuk e përjetoj kushtetutën si timën, vazhdoj ta ndjej president Bamir Topin, president timin këtu të vaje. Atëherë nderuar teleshikues, duke falendëruar zotin Buzhala, zotin Azir, zotin Ramadani, zotin Aliu, unë ju uroj njëkohësisht natën e mirë dhe miropafshim nga Prishtina. Mbas spoteve publicitare është pjesa 3 e emisionit në cilin ju do shihni reagimin e shtypit ndërkombëtar atit Shqipërisë të Kosovës në ditën e sotme për vendimin e gjykatës kushtetuese, por është një vendim i papritur domos për ndërkombëtarët që i është dukur diçka e çuditshme, një president mbas 30 ca ditësh i ushtron detyrën, befa zbulohet që nuk është president dhe pas kësaj kronike dhe një koment dhe një përmbledhje të komenteve të komentatorëve lidhur me këtë vendim. Ndërkohë, sikur sa thash edhe një herë, ju uroj natën e mirë dhe mirupafshim nga Prishtina, duke falendëruar katër ftuarët dhe ju që na keni ndjekur dhe do rishihemi sërish nesër mbrëmje në orën 22:30 në Tiranë. Sfida e PD-s dhe strategjia e saj. Përse PD zgjodhi Bashën për Tiranën? Shanse ka majoranca për të fituar Tiranën pas dominimit 11 vjeçar të Ramës. Ku do të mbështetet fushata dhe premtimet e saj? Të njëjtë në mbrëmje, ora 21. Kryeministri Sali Berisha në Opinion. Opinion mundësohet nga Vodafone. Lajmi se gjykata kushtetuese e Kosovës e konsideron antikushtetuese procedurën e zgjedhjes së presidentit Behgjet Pacolli ka zënë faqet e para të gjitha mediave kosovare, por edhe në mjaft media të shkruara ndërkombëtare. Nën titujt Kosova pa president, kushtetuesi rrëzon Pacollin, president jo kushtetues, gjykata kushtetuese e cilëson jo kushtetuese zgjedhjen e presidentit, të përditshmet kosovare si koha ditore, Gazeta Ekspres, Zëri apo Agjencia Radio Europa e Lirë,
nuk fajsojnë vetë presidentin për procedurat e zgjedhjes së tij. Vendimi i gjykatës kushtetuese nuk komentohet, por mediat kosovare risjellin edhe njëherë në vëmendje mënyrën se si u zgjodh Pacolli në postin e presidentit. Agjencia prestigjioze e lajmeve Reuters dhe rjeti televiziv BBC thonë se nuk është ende e qartë nëse Pacolli do të vazhdojë të mbajë postin e presidentit apo do të dorëhiqet. Është komentuar ky vendim edhe nga mediat zvicerane, ku Pacolli është i njohur për shkak të bizneseve të tij. Mediat e këtij vendi përmendin faktin se gjykata kushtetuese rrëzoi 6 muaj më parë edhe paraardhësin e Pacollit Fatmir Sejdiun. Vendimi i gjykatës u mor pas kërkesës së deputetëve të Lidhjes Demokratike të Kosovës, të mbështetur nga Alianca për Ardhmërinë e Kosovës, që kërkuan interpretim të mënyrës së zgjedhjes së kreut të shtetit. E morën vendimin por lanë shumë çështje të hapura. Në 24 orët më pas pati shumë interpretime të asaj se çfarë tha gjykata kushtetuese. Dikush ngut të thotë se Bexhet Pacolli duhet të jap dorëheqje. Tjerët thanë se kjo nuk duhet të ndodhë. Këtyre të fundit ju bashkua dhe analisti Mufail Limani. Sipas tij, Pacolli nuk mund të jap dorëheqje pasi ai nuk ka nga çfarë të heqë dorë. Në qoftë se gjykata kushtetuese ka kontestuar legalitetin, edhe ka mohuar realisht legalitetin, procedurën legale të zgjedhurit të tij, atëherë ai realisht as faktikisht po as juridikisht në nuk është president i Republikës, Kosova është për momentin pa president. Limani tha se bara e më të tjeshme mbetet te kuvendi, që sipas tij duhet të thret një seancë ku do të zgjidhet presidenti i ri. Sipas tij, tani më është e qartë se pa praninë e opozitës në seancë, shteti i ri nuk do të ketë kryetar. Edhe kryeredaktori Bota Sot Bajrush Morina thotë se Pacolli nuk duhet të jap dorëheqje. Presidenti Pacolli nuk ka nevojë të jap dorëheqje sepse me këtë vendim të gjykatës kushtetuese ai nuk konsiderohet president legjitim. Morina thotë se tani gjithçka kthehet prej fillimit, edhe pse beson se Pacolli nuk do të ketë guximin të kandidojë përsëri, pasi në përbërjen e tanishme të grupit parlamentar të PDK-s ka disa deputetë që sipas tij kundërshtojnë haptas kryetarin aktual. Ai mendon se vlerësimi i gjykatës kushtetuese mund të prodhojë një efekt negativ që mund të sjellë ndarje tek partnerët aktual të koalicionit, por rastësisht të çojë në vendin e zgjedhjeve të parakoshme.